që faktet janë në teren dhe nuk është ky preokupimi kryesor që të merrim me ata që janë pjesë këtij sulmi të organizuar që vjen nga disa anë. Fakti është që sistemet tona të sigurisë kanë ndezur dritën e kuqe për këtë, të sigurisë kibernetike. Shumë profile falco që përdoren për këtë sulm. Po kjo është njëra anë e medaljes që vlen për diçka tjetër. Vlen për të në radh parë kuptuar që ajo që vjet ishte një çelje e lules së turizmit shqiptar në sytë e botës, erdhi dhe me sfida të reja. Sfida që janë gjithmonë më komplekse, që kanë bëjnë me të gjithë elementet. Dhe si vjet, faktikisht, para pak ditësh, Komisioni Europian i Udhëtimeve nxori një klasifikim, dhe Shqipëria është në vendin e parë me 86% rritje të fluksit të turizmit. Pastaj vinë me radhë këtu në rajon, Serbia me 48%, Malizi me 31%, Greqia me 22%, Turqia me 20%, ndërkohë që shumë nga vendet perëndimore janë me rënje për gjitha arsyet që s'ka nevojë të komentojmë. Nga ana tjetër, ka dhe pjesë e këtij sulmi është dhe një përpjekje shumë e ulët për të thënë që shqiptarët e Kosovës e kanë braktisur Shqipërinë. Ndërkohë që fakti është se nga janari deri në qershor janë 1.7 milion hyrje të qytetarëve të Kosovës ose 25% më shumë se vjet. Ndërkohë që po të shohim të tjerët, ne vjet u surprizuan pozitivisht nga prurja e italianëve. Italianët deri në qershor kanë qenë 486.000 ose 57%. Ka një rritje shumë të fortë të turistëve turq, 61% nga vjet, pastaj turistët polak 74%, që kanë qenë nga të parë që kanë ardhur në Shqipëri, por kanë shkuar mbi 100.000 deri në qershor. Dhe ndërkohë, aeroporti i Tiranës është në pamundësi për të dhënë leje për ulje të avionëve charter, për shkak se nuk ka vend në 24 orë. Dhe për të ulur një charter në aeroportin e Tiranës, duhet lajmërosh 3 ditë përpara. Dhe duhet prenotosh 3 ditë përpara. Gjë që natyrisht do të adresohet, sepse në aeroportin e Tiranës ka filluar një punë intensive për zgjerimin e pistës, për zgjerimin e vendit të parkimit, do të hapet aeroporti i Vlorës, por të gjitha këto është e nevojshme të merren konsiderat për diçka tjetër. Qeveria dhe bashkitë nuk vendosin çmimet. Kjo është shumë e qartë. Ky është sistemi që kemi zgjedhur dhe nuk vendosin dot çmimet as të hoteleve, as të restoranteve, dhe asë nuk i kontrollojnë dot apo nuk i imponojnë dot. Por ama, në Vlorë, Ermal, në Vlorë, në Sarandë, Olë, ku janë dhe dy pikat e një rritje absurde të çmimeve, është shumë e rëndësishme të flitet me operatorët e hoteleve. Është shumë e rëndësishme të flitet dhe të ju thuhet që kjo është jo vetëm e pa drejtë, se në base në kushtet e kapitalizmit fjalën e pa drejtë ata që duan të fitojnë nuk e perceptojnë. Por kjo është strategjikisht vetvrasje për ata vetë.
është strategjisë përpas, duhet komunikohet dhe duhet flitet. Që rritja e pa logjikshme e çmimeve vjen me një kosto shumë të lartë vitin tjetër. Se po të ishte kaq kollaj, do ishte bërë tërë bota këtë sport. E kanë bërë në pjesë caktuara dhe pastaj kanë marrë mbrapsht mësime të hidhura, por e kanë marrë vonë. Kështu që përpara sa të jetë vonë, është shumë e rëndësishme të komunikohet në mënyrë të vazhdueshme që çmimet të jenë të arsyeshme. Askush nuk mund t'ja u imponoj, por ama është dhe çështje dije. E ideja që me që na than vjet që Shqipëria është shumë e lirë, ne po ja hedhim në erë të gjitha tavanet e arsyes së çmimeve është një ide komplet e çmendur. Ndërkohë, shikoni Durrësin, shikoni Shëngjinin, shikoni Velibojën, stabël. Dhe natyrisht vlonjatët janë molla e këtij sherri. Dieta e punë. Sepse tani që Vlora është bërë kaq e kërkuar dhe është bërë kaq e konkuruese nga mbipamja e asaj që përfaqëson, gropa në gjoksin e vlonjatëve është hapur dhe është bërë një grop ku do bien vetë këta që i ngrën ato çmime në atë farfe. Do bien vetë në gropën e gjoksit të tyre. Nuk më vjen keq për ta. Por është pa drejt, komplet, dhe është e turpshme për krijuar një klim absurde që në këtë moment, kur ne sapo kemi hyrë në Champions League-ën e turizmit Mesdheut, të filloj të belbzohet, e ka bërë Bulgaria këtë sport, shumë vitën parë dhe e ka paguar me vitet e tëra, nuk kthej do të më aty ku ishte. Se më e thot populli shqiptar, më mirësyri sa nami. Vlonjatëve ju ka dalë edhe syri, edhe nami, ju ka dalë dhe trut nga vëndi, atyre që kanë ato hotelet, edhe nuk dinë më se qërë bëjnë. Kështu që është mirë që ta kuptojnë dhe në base me këtë gju, duke qënë se mua edhe mi tolerojnë pak më shumë sa tjerëve këto fjalë, do të zbresim pak me këmë në tokë, nuk zbresim do të vlonjatët se t'ja urkur zbresim me këmë në tokë, është, po të pak në do zbresim në katë dytë. Nga pika tjetër e rëndësishme është plazhet publike, edhe këtu ka një konfuzion të madh, sepse unë kam qenë në kontakt me të gjithë ju, plazhet publike janë aty, plazhi publik i Sarandës dihet botërisht që është mu në vijën e gjithë qytetit, menaxhohet nga bashkia e Sarandës, është komplet i lirë për gjithë, por edhe jerë, më mirësyri sa nani. Kështu që duhet bërë çmos, jo thjesht që plazhet publike janë aty, por dhe njerëzit ta dinë që plazhet publike janë aty. Dhe natyrisht që pjesa tjetër ka edhe ajo të drejtat e veta. Të drejtat e veta. Ndërkohë që ne kemi filluar të studiojmë ndërhyrjet që ka bërë Spanja, që ka bërë Portugalia, që ka bërë Franca, që ka bërë dhe Turqia, së fundmi, edhe në këtë aspekt, dhe vitin e ardhshëm, do duhet bëjmë përsëri një ndërhyrje përsa i përket hapësirave publike në plazh, të një natyre pak më agresive. Por është shumë e rëndësishme që edhe në këtë pikë bashkit të jenë në kryet punës përsa i përket komunikimit. Dhe tjetra është
pastrimi. Është më mirë se sa vjet, vjet ishte më mirë se sa par vjet, por përsëri duhet qëndruar mbi këtë. Jam bërë bajat duke sjellë si shembull policinë e legjës në bashki, po është fakt, nuk ke çfarë i bën. Është pasqyr pasrëtie. Ndërkohë që është bërë progres gjithandej, por duhet kuptuar që nuk është thjesht tek plazhet çështja, është edhe brenda vendit. Liçeni Komanit pastrohet çdo 2 javë me forcat shumëta. Do të çojmë dhe ushtrin për ta pastruar. Po kjo histori që banorët hidh dhe ushtria pastro nuk mund vazhdojnë pa fundësi. Zona e Veriut po njeh një bum të jashtëzakonshëm turistik. E dim gjithë. Tani do investojmë edhe rrugën e Komanit, se i ka ardhur rradha. Por ama liçeni i mbushur çdo 2 javë me plera që i hedhin rrugëve, sikur kanë turp t'i hedhin aty ku duhen hedhur, edhe prandaj i hedhin aty ku s'duhen hedhur, nuk e di. Këto ishin ato që kisha unë për të shtuar këtu, dhe duke e mbyllur me legalizimet, i lutem shumë, sidomos bashkitë që kanë intensitet të madh punë për të bërë, duhet të ndërtojnë stafin, duhet të jenë në komunikim të vazhdueshëm me ministri, i cili do të jetë krye koordinatori i kësaj pune.